Lam të mirë Papa Francesku, ati i shenjtë u përcoll për në banesën e fundit. Arkëmorti u zhvendos nga Bazilika Shën Pjetri në Bazilikën e Shën Marisë së Madhe, u varros, ndërsa 150.000 besimtarë ishin të pozicionuar në trotuarët e rrugëve ku kaloi kortezhi. Ceremonia e lamtumirës u drejtua nga kardinali Giovanni Battista Re, dekani i kolegjit të kardinalëve, i cili mbajti meshën në gjuhën latine. 12 mbretër dhe mbretëresha, 52 kryershtetesh, 23 kryeministra, delegacione nga 166 vende, rreth 4.000 meshtar dhe të paktën 200.000 besimtar morën pjesë në ceremoninë martore të Papa Franceskut. Papa Francesku zgjodhi një arkivol të thjeshtë prej druri, të mbushur me zink, duke shmangur përdorimin e 3 arkivoleve tradicionale që përdoren zakonisht për papët. Francesku u nda nga jeta në moshën 88 vjeçare më 21 prill, një ditë pas Pashkëve. Ati i shenjtë vdiq nga një goditje në tru dhe si pasojë e dështimit të zemrës.